Sunt mulți zi de burprit. Pse ke me të shpet, do me ik shpeti? Ha? Po edhe unë shpore këtu e kam i punë, bur. Po më së mërzit, bur, se më s'kam dalë kotë këtu. Po ne di që me zi rrugës, po nuk kam dalë kotë, bur. Ti më së mërzit. A mërzit e vi. Po mirë, bur, ri pak, se në unë do me ikë. Më zdo rri këtu, zdo flektu. Po mi e burë më së mërzit pak. Nuk kam regull gjo, burë jo, pra ne se më të lujtë. Ti s'pas ka shës nëjnë trup fëqishëm, ti jepshin nëjnë dorë, burë. Stab do trukë në shtetë, jo. Ta shtu mi e rë burë. Po jo, burë, jo, nuk është i do. Le, më se lujma kinë, mësë. Du me hik më qonë, e kuptat du me kësë kom pohon, që të bojë unë? Po ti më së mërzit o burë, po unë që të bojë? Si më së mërzit o kam punë, unë s'kam që fajtë? Po pse unë kam martë për shef tu? Po ti hajte për që të dush më taj, po unë du me hik, e kuptat? Po mire burë ti më së mërzit o burë. Unë e vrikosë ti. Po e ti qëzë ke qeve dhe tuja, unë s'kam qeve me nejtë tu, daj. Unë du me hik, e kuptat? Po unë e kuptat më, po të shi që të bojë? Qa të bojnë që të erdi ty rrada? Së me rrada që i ka këtë? Po së puna me rrada, la beja ti që love më rrada. Ja se vino, burpi. Qa të mështim, më burë? Qa të mështim? Qa të mështim? Qa të mështim, më la? Qa të mështim? Qa të mështim? Qa të mështim? Qa të mështim? Qa të mështim, qëta? Merë makinë, merë makinë, merë makinë. Shpet, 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 shpet. Vit mora djova se jo jo ishin e kput ishin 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 kput Lakturi. Ska të lutem. Mishë shpesh, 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 mos shpesh. Lakturi. Duhet mishë lakturi. Po ishe të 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 prisa. A të mund t'ja si gjallë. Ajde, ajde, se, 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 shpesh, shpesh, shpesh. Po jo, më morën makinën, di unë, po isha kam lënë të amin që të pojtë atje. Makinën? E. Ve. Ku ta morën makinën? E, më këto, e, më këto. Së shdorën të sapë. Morën dhe këpucu. Si jo ta morën makinën, e la me të buri. Qala fosti. Si e la me të buri, po që ti bëjë 7 vedave, që ti bëjëm? Që ti bëjëm? Ve, hekra me. Po kjo, kjo është tip, shti qatë. Ua, ua, qa mund të një mojën me? Qa në mështë në gudion? Qa në mështë gudion? Unë du me zbrit poshtë njerëse, ato s'kanë ku shkoj njerëse. Poshtë? E. Vinë biciklet jo. Po ku t'i bion atë në biciklet? Ja, i bion këtu për para, i t'i para, po qa t'bem? To ndodhi, ndodhi, qa t'bem? Si duesh, o bërëse? Po para i të neqen, qa t'i bërëse? Qi të lejmë rështi? Po dhe me policinë më dha, qa t'bëm? Qi policinë, qa t'bëm? Po dhe jo Për zotin është muhabit, të alamet buri. Që alamet buri, më dhamë, ato 7 veta, qari, ku ka alamet buri këdo? Ato zinë për filma, qërë të uti kështu? Në zotin, ali. Tip të uti, hipi unë këtu para, përse s'kam që të bejt, ashtë këtu para. Qa të bej? Kuna zetë të dyve në kjo? Po si jap dhëtë, përse jam e kështë t'i pasë edhe këto, kështu? A mund t'i japon në atletikit, në. Vishit, ashtë qatë temo. Te mori, te, që mori. Po ti e buri dhe një pistolet, se ma ndot me leo.
Pistoletet mbaje? Po, pistoletet. Ja, tani ta shikoj që i kem. Që do komë t'im? Jo, më falë, ja, këtë tjetë më falë. Ja, vishë. Ha. Po, hi, po t'ashtë qatë bërë. Po, që punë e mërështë t'u? Se më në derë dhe t'ja ne më rapër mos në mërë dhe këpunësët pas taj. Se ku t'ju nështë po mërë ka veshtë. Si jo qatë mërë mund t'ashtë jo, a këj. Hi, po e në bicikleta një. Po, qatë qitë i bëmë t'ashtë, qitë jo bëmë, se më beta ngele këtu në rrugë malë. Nuk di qatë thejmë për zotin, nuk di qatë thejmë. Ta provim dhe jere dhe ajë se mos... Hajt, bra, hajt. Po, maje ti këtë. Homer, homer. Maje ti timonin. Ha, putë më shalë. Op, pa, po si të hezi më herë, po si hezi në kjo. Si të bërë, ta që në gjithë këtë lishtë. Që po të këshë mund, a ti kemi... Ho, zotin, ma. Shtyrë që kënë, shtyrë. Dalë. Dalë, zdi qatë thejmë për zotin, zdi qatë thejmë. Po nuk... Hip. Po ty bjo më? Po hip, po hip. Jo më dajë zi sy bjo, jo qip ty bjo. Po, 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 Çe çe. Ti s'e ke mbaruar bëj asë. Çe mbaruar. Ika, tani. Tom çeli po tash. Mirë sa kanë bërë shit kanë lënë kën. Si. Mirë ta kanë bërë. Atyri. Po desh. Po ju mua për çot. Do të vish me këtë kush bëj asë. Çe ti ti gjej rrezikshëm ama. Çe mor jam rrezikshëm. Mi keni zyra tash jo aty. Çe zyra, s'ka këtu zyra. Ke pallati kulturës jo hoqë. Ë, nuk. Çe ti po këtu pikthallet. Nuk e di çat them bëj asë. Më bëj biçikletën tash jo. Ë, minut. E mo të hipesh. E merë këtë burin, ma. Nuk e di që atë. Ishe të drumë, Arjan. Arjan, ishe të drumë, sinqerisht. Mos vingesh. Ma bashallah si burra dhe bot një lehate. Qa nga të ripon, po, du me shku. Më falë.